Përshëndetje, mirë erdhët te klinika jonë Advanced Care Clinics. Sot mirë presim këngëtarin të famshme Kujtim Shehu. Zotëri Shehu, mirë erdhët. Gjithë Daniela, jam shumë I lumtur që ndodhem në këtë klinik, në këtë ambient tepër të bukur. Nuk gjej dot fjalë, nuk gjej dot fjalë. Dua shumë flas, por minutat janë të pakta. Na thoni, zotëri Shehu, pse morët vendosin dhe berën transplantim flokëve? Në fakt, unë kam dashur që më përpara ta bëj të, sepse jo vetëm për mua që jam këngëtar, jam artist, por çdo njeri në fakt duhet të kujdeset për pamjen e jashtme. Nuk thon kot që floku është gjysma e bukurisë njeriu. Por I pata mundësi dhe vendosa dhe shkaku ka qenë një emision që unë kam bërë në televizion në Shqipëri, të një të top show dhe kur e kam parë veten, megjithëse regjizori u mundua që kamera të rahej nga poshtë përprap, floku është dhe vendosa unë do ta bëj këtë ndysh. Këtë ndërhyrje. Pse ju zgjodhët klinikën jon Advanced Care Clinics dhe doktorin Vekris? Tërë unë e zgjodha këtë klinik pasi unë kam qëndruar në Amerikë, në Itali, në Turqi, kam pyetur për këtë procedurë dhe në fakt vendosa që ta bëj në Greqi, në Athinë. Dhe me të vërtet ndoshta në klinikën ku isha bërë zgjedhjen e gabuar. Gabova pasi unë pagova shumë lekë dhe nuk pati rezultat puna. Ishte punë shumë e dobët dhe lekët ikën. Do më thënë dhe rastësia nga njerë thonë është mbreti botës. Dhunë njife me doktorin Vekris dhe vendosa që të vi të bëjtë të transplant të flokëve. Ishte një procedurë që patët dhimbje, si ju duket eksperienca edhe si ju duket rezultatat? Më shquen për guximin që kam gjithmonë për ndërmarjet e mija që marë për sipër. Unë gjë që e mendoj e realizoj se jam natyre tjilë dhe për ndonjërin që nuk e ka provuar, ndoshe I duket shumë e vështirë, por është një veprim shumë I letë që kërkon maksimumi 5 ditë dhe unë aqë më tepër që jam këngëtar, jam dhe mësues matematike dhe unë mbas 5 ditës, maksimumi 6 ditë, unë shkoj në shkollë dhe njerëzit nuk kuptojnë se çfarë ka ndodhur. Dhe kjo është arsyeja që njerëzit duhet bëjnë zgjedhjen e duhur. Dhe ky është doktori Vekris, I cili bën këtë mrekulli që ti të dalësh në rrugë dhe mos ta kuptojnë njerëzit që ti çfarë ke bërë. Dhe faktikisht unë, nëse nuk I tregoj njeriu, nuk e kupton. Pavarësisht se njerëzit më kuptojnë sepse i kanë videot e mia të përparme që kush kam qenë dhe kush jam dhe kuptohet se ka ndodhur diçka. Çfarë prisni ju nga procedura që do bëjmë ne sot? E po nga sot unë jam shumë I qetë sepse është diçka që unë kam provuar. Dhe për mua s'është asnjë gjë fare, vetëm se pres mrekullira që do bëj doktori. Edhe pyetja e fundit, çfarë ju do thoshin të gjithë ata njerëz që na shikojnë dhe kanë humbur flokë dhe ata si ju? Jo vetëm unë që jam këngëtar, por edhe çdo njeri, ai që I ka mundësit, mund të kujdeset për pamjen e jashtme. Pasi flokët janë, nuk thonë kot që është gjysma e bukurisë, është floku tek njeriu. Sidomos për këngëtarin, për artistin është shumë e nevojshme. Dhe është diçka, një veprim që është shumë I lehtë. Në basë e dikush që se ka provuar, do I duke shumë vështirë, po unë të siguroj që është shumë I lehtë. Përveç se kam shok mi që janë të moshës mbi 50-60 vjeqë, kam dhe 65 vjeqë që duan t'i bëjnë, duan t'a bëjnë të ndryshim të flokët, që të kam dëshirë dhe faktikisht është mirë të bëjnë, por edhe janë djemë të ri që me të vërtet, është diçka që është shumë I lehtë dhe pse mos t'a bëjnë. Aq më tepër që te ky doktor dhe gjenë me të vërtet mirëpritjen dhe ju siguroj për cilësin e kësaj procedure dhe nuk do kënë asin loj dhimje e thashe një vetëm 5 dit nevojite dhe pasaj t'i demi në rrugë dhe s'ka ndohër asin gjo dhe flokët të rritën zdo dit. Shumë falem derit, kështu që ne mund të fillojmë tani. Fillojmë.